sot, ora 21, në studio e hapur. Pandeli Majko, një çerek shekulli në Partinë Socialiste. Si e kanë transformuar kryetarët partinë dhe betejat me të paknaqurit? Pse zgjodhi Pandeli Majko të jetë në krah të Edi Ramës? Reformat agresive të qeverisë. Çfarë mendon ish kryeministri I socialistëve për tre vitet e para të qeverisjes? A rrezikojnë të majtët një mandat të dytë në sfidën e 2017-s? Si ka funksionuar koalicioni I 1 prillit 2013 dhe sa do të zgjas kontrata me Ilir Metën? Sot, ora 21 në studio e hapur.